Muaj qërëshor, korri gusht do të shëqërodh me kontrole intensive në zona turistike, veçanërisht në zonën e Velipojës si më frekuentuara. Për këtë, krye inspektoria apelon drejt subjekteve që ushtrojnë aktivitetin e tyre gjatë sezonit veror, që të kenë kujdes në plotësimin e kushteve, sepse nuk do të ketë asnjë tolerim. Inspektimet të cilat do t'jenë në numër më të shumët normalisht në muajt qërëshor, korrik dhe gusht, gjej rastin t'i bëj thirrje të gjitha subjekteve që ushtrojnë aktivitetet e tyre në zona turistike, kryesisht në zonën e Velipojës, të bëjnë kujdes për plotësimin e kushteve higjeno-sanitare pasi nuk do të ketë tolerime për këtë pjesë. Objekti i kontrollit në zonat turistike do t'jetë edhe kontrolli i analizave ujit të pishëm, pajisja me libriza shëndetësore, certifikata disinfektimi, akt miratimi higjeno-sanitare, të gjitha subjektet, të bar kafe, restorante, hotele, të cilat shërbejnë akullin, do të ketë inspektime me marrje mostrash. Inspektoriati shtetëror shëndetësor bën me dije se një vëmendje të veçantë do të marrë kontrolli për konsumimin e alkoolit nën moshën 18 vjeç. Një rëndësi e veçantë do t'i jepet këtë herë edhe monitorimit të zbatueshmërisë së ligjit anti-alkol, pra ndalimi i ofrimit të pijeve alkolike të gjithë moshave nën 18 vjeç. Tyli thotë se kontrollet në zonën e Velipojës ka nisur që në muajin maj, por pa ndonjë rezultat, pasi hapja me vonesë e sezonit turistik dhe përpasoje subjekteve që hapin niptet sezonale, ka zvaritur punën e tyre. Me gjitha të, muajt korrigusht do t'i dedikohen zonës turistike në veçanti kontroleve higjeno-sanitare, pajisjes me librezës dhe zbatimin e detyrave të lëna në teren.